Njeriutje vjen në kooperativ pas 9 vjetësh, as mund ta njohë atë. E ku dinin që është mjeku në të kaluar fshatarët? Doktor Vasili, i njohur në tërë qarkun për dashurinë e kujdesin ndaj të smurve, nuk është tera e parë që vjen në kooperativën Asim Seneli. Dhoma duhet jetë gjithnjë e ajrosme. Tashti që shtëpit i kini ndërtuar me dritare të gjëra, mos kini frikë, letë hyj pa pengim era e freskët e qajutit. I sëmuri vuan nga militenca, sëmunde rezikshme e shkaktuar nga qumshti i pazjet. Që t'i bindë fshatarët se duhet hequr dorë nga mendimet e vjetra, se gjoja që bani nuk e gjën gjën nga qumshti i pazjet, doktorin mblodhi kooperativistët në një bisedë mjekësore. Kini kujdes për shëndetin, ndihni këshillat e mjekut. E ku t'ja priste mendja kësaj grue të thjeshtë fshatare se do të arrinte këtë ditë?